Zakonisht kur fëmija fillojnë me muzikë, e kanë kështu në imagjinatët e tyne, si kush dojnë me u bo. A e ki ti një këngëtar ose një këngëtare që kur të rritesh don me u bo si ajo ose si ajo? Unë kam qef me bo si Tajna. Si Tajna, a të pëlqen këngët e Tajnës? Po. Cila këngë e saj të pëlqen më shumë? Apo të gjitha? Të gjitha. Se kishe veçu asnjënën, a? A i këndon këngët e Tajnës? Kajherë. A din ajonën që kishe mujtë me këndu sot për neve, a jo? A po të vjen të marre? Edhe një këshillë po ta dhon. Sa ma shumë që je vetja dhe nuk të vjen marre, qaq ma shumë kanë me të pranu edhe me dasht publiku, sepse ti je një vajzë simpatike, ki zonin, ki prindrit që të përkrahin, edhe shkon merr pjesë nëpër aktivitete të ndryshme, edhe sa shkon nëpër këto festivale, gjithmonë thuj Leonit, vetë je që të edhe mos i këshyr as publikun as kërkon, edhe gjithmonë ki me shkëlqy, okej?